Ndërsa Parlamenti Europian miratoi rezolutën ku i kërkon Shqipërisë të plotësoj 15 kushte deri në konferencën ndërqeveritare, presidenti Ilir Meta i bëri apel për përgjegjshmëri dhe reflektim qeverisë. Thirrjet e presidentit u bën gjatë konferencës së përjavshme me gazetar, nga ku ngriti shqetësimin se vendi rrezikon të bëjë hapa pas në procesin e integrimit. Çështja e zgjedhjeve të lira të ndeshme, duke nisur që nga hetimi për dosjet e zgjedhjeve lokale në Shijak, parlamentare në Shijak dhe të zgjedhjeve lokale në Dibër, kushtet kanë qenë aty, janë këtu dhe duhet urgjentisht të përmbushen në mënyrë që vendit ketë i mundësi reale në një të ardhme të shpejtë të hedhë hap pozitiv përpara. Përndryshe, me metodologjinë e re të miratuar nga Bashkimi Evropian, rrezikojmë që jo të mbetemi në vend, por të kthehemi pas. Argumenti kryeministrit se reforma zgjedhore u bë për të përfshirë në sistem opozitën e kthem pas në kohë kreun e shtetit, duke i kujtuar një tjetër udhëheqës. Kur dëgjoj deklarata të tilla, nuk më mbetet gjë tjetër veçse të kem pak nostalgji për ish presidentin komunist Ramiz Alia, i cili i shtyu zgjedhjet në vitin 91 për t'i dhënë mundësi opozitës që të merrte pjesë në zgjedhje. Kështu presidenti nuk i fshehu rezervat për marrëveshjen e reformës zgjedhore, por u kërkoi palëve të gjejnë gjuhën e përbashkët. Në të kundërt, përgjegjësia për derën e mbyllur të Europës do të bie vetëm mbi një person. Unë uroj që palët të qëndrojnë në marrëveshjet që kanë nënshkruar, e cila padyshim që mund të lërë mjaft për dëshiruar në përmbajtjen e saj, por ne dimë që jemi në një situatë kritike të mosbesimit të thellë dhe të problemeve serioze të legitimitetit të institucioneve. Në pritje të opinionit final të Komisionit të Venecias për gjykatën kushtetuese dhe paketën antishpifje, Ilir Meta kishte këtë urim. Nuk pres të dëgjoj konkluzionet e Venecias për të qenë i ndërgjegjshëm për aktet e mia. Kam qenë shumë i ndërgjegjshëm për këtë gjë. Shpresoj që Venecia të ruaj integritetin e saj. Presidenti cilësoi të atër diskutimet e dekreteve të tij që majoranca rrëzoi një ditë më parë, duke ngritur shqetësimin se kuvendi po përdoret nga grupe lobiste për interesat të caktuara.